Kampionët e Sport Club Tiranës janë eliminuar nga vazhdimi i ndeshjeve për Kupën e Kampionëve. Sot mbasdite në stadiumin kombëtar Qemal Stafa, ata nuk kanë mundur të përmbysin në rezultatin e takimit të parë 0-1 në Island, madje kanë psuar edhe humbjen e dytë të papritur nga të gjithë me rezultatin 2-1. Islandezët shatlart janë më të qartë, më të saktë në veprimet e tyre taktike si në sulm ashtu edhe në mbrojtje. Ata arrin të shënojnë dy herë në pjesën e parë me anë të kundërshtueshme të shpejta dhe të rrezikshme. Goli i parë në minutën e 32 në anë të Johansson, pas një kundërshtueshmi të shpejtë nga krahu i djathtë. Më pas do të jenë lojtarët e Tiranës që do të sulmojnë, por pa rezultat. Dhe kur pjesa e parë po i afroi fundit të saj në një kundërshtueshëm përsëri të shpejtë nga krahu i djathtë, sigurisht do të shënojnë golin e dytë me kokë për islandezët. Pjesa e parë 2-0. Edhe në fillimin e pjesës së dytë, islandezët janë pranë golit të tretë me anë të Johansson, por në Albani shpëton portën e tij duke pritur topin me këmbë. Më pas do të jenë lojtarët e Tiranës ashtu si edhe në pjesën e parë, që do të kryejnë një volum më të madh pune, por i mungon fantazia dhe forca për të depërtuar në mbrojtjen e fortë dhe shumë të kujdesshme të islandezëve. Tafaj dhe Prenga do të godasin nga distanca, por pa rezultat. Do të vi minuta 80 kur Burku i futur në lojë në pjesën e dytë, do të shënoi golin e vetëm për Tiranën. Dyjtja e tij nga rreth 20 metra nuk është zotëruar nga portieri Kristensson, duke përfunduar në rrjedh 2-1 për Vestmanajer. Kështu kampionët e Islandës kanë fituar të drejtën e vazhdimit të ndeshjeve për Kupën e Kampioneve të Evropës.